Prokuroria e krimet të rënda mbyll jetimet për dosjene baba gjyshve, më shumë se tremet grabidjet faktuara, kryesisht argjendari, biznese, por dhe pika lodo sporti, aktivitet kriminali krye për e tyre, deklaron Prokuroria. Ndër kryesorët është Ilir Kupa dhe Agustin Sula, për cilët është kërkuar në total nga 35 vite burg për se cilin, dërsa për pjesën tjetët pandeur, dosja mbyllet me 175 vite burgim. Kjo është pretenca e Prokuroris, ledzuar këtë të hënë. Hetimet intensive për të grup të strukturuar kriminal të grabitjeve me arme dhun, njësën pas i kjo grup në kërcenimin e Kalashnikovve dhe të veshu si baba gjysh në prak të kryshlindjeve të vitit 2013, kryen grabitje në radhës, këtë herë në një argjendari në qëndrën të rektare e teg, por si arriti prokuroria të zbulojë rolet e një mëdhjet pandeurve dhe funksionimin e tyre. Ishte dëshmija e Agustin Sulës, sot në rolin e bashkëpuntori të drecis, e cila zbardi se një mëdhjet shokët me në kry Ilir Kupën, planifikonin grabitje dhe i realizonin ato me një diferens 20 dit nga njëra tjetra. Kryesisht kjo grup kërën të grabitin në argjendari, por disa herë kanë hyrë edhe në pikat të këmbimit valutor dhe ambjen të biznesi, si në rasin e kompani sportive. Pas dëshmi së sulës, prokuroria vuri në përgjim disa prej të dyshuarve, me styre dhe ilir kupën, që rezultoj se urderon dhe nga qelit e burgut grabitje që do të, të kryeshen dhe porosit për të mos shkaktuar as një viktim, por të kujdeseshin të mernin sa më shumë para e flori. Ky grup kriminal ka kryer grabitje edhe në Macedoni, ku më 29 korik të 2014-ës tek sa largoheshin me 12 kg flori, Milja Melezi një orë edhe me emrin Artur Tafani, do të humbte jetën pas një shkëmbim i zjarrit me pronarët e argjendarisë së grabitur. Grabitjet realizoheshin me automjete të vjedhura, kryesisht në zonën e Milotit, deklaron prokuroria pas hetimeve që ka kryer, ndërsa rregulli strikt i grupit të kryesuar nga Kupa ishte që automjete të digjeshin pas realizimit të grabitjes dhe antarët të lëviznin me autobus për në destinacion ku më pas ndajshin parat. Maskimi me uniformën e babagjushit nuk ishte kamuflimi i vetëm i nëntë pandeurve pasin në disa raste ata vishenshin edhe me uniforma ushtarake me mbishkrimin policia. 175 vite burg është kërkuar për 6 prej tyre, nërsa vazhdojnë e timet për 5 të tjerë të cilët gjatë gjukimit nuk kanë kërkuar proces të shkurtuar.